Nisim e ty. Po, shiko, pyetjet që bëra unë, pa dashtë të zgjatem, shumë e bëj sepse duat të di kur janë ullur bashkë atje, ky këshilltar jashtë më shumë në cilësinë e një zyrtari, apo janë ullur për muhabete dhe çështje private, për ndarë aspirata mbi artin, kulturën e merat. Së s'ka në gjithë keqe. Po këto janë të pa qarta, duan sqaruar, kaq. Ndërkohë po vazhdoj, pasi kryeministri se po jap më rëndësi interpelancës, duke i dhënë peshën e durë, se kjo pjesa tjetër është e zauruar në debate. Pasi kryeministri e nënçmoi dhe përçmoi opozitën, jo për fajin e tij, me thënë drejtën, një pjesë madhe edhe për shkak se ata që e thrasin në arenë, në agorë, duhet ta mundin. Apo jo? Dhe ai gjeti shesh, bëri për shesh. Fatkeqësisht, vazhdoi. Rapë dhe tha, të zosh nga Rama? Po, po, të lutem. E le besarin pa punë. Jo, jo, po letan. E le besarin pa punë. Po letan, se këto, e ndo që janë shumë mëndje, e kushtoj rëndësi emisionin. Vazhdo, në regullë. Dhe dua të them me zë të lartë për para gjithë shqiptarve. Ndjehem fajtor që s'kam bërë dot atë që duhet kundër mjerimit të thellë të politikës në këtë arenën ton ku gëlon shejtan budalloku, harbutoku, maskaraoku, pisoku dhe gomaroku. Ku fukara oku i vlerave, aspiratave dhe i qëllimeve, i cili ullet për dit në migjislin e jetës publike, shqiptare, foltore më foltore, kanal më kanal, portal më portal, rjet më rjet, e filxhan më filxhan, e kamolepsur të gjithë shoqërin duke ushqyer nihilizmin, egoizmin dhe indiferentizmin rënqesës të gjithë e më shumë individve ndaj njëri tjetrit, ndaj komunitetit dhe ndaj vetë vendit, atë dhe u tonë të përbashkët. Kjo është politika, por versioni i saj më i degraduar, më vulgar, më i turpshëm. Politika është diçka krejt tjetër, e lartë dhe dobishme, për njerëzit dhe me njerëzit, për vendin dhe për gjeneratat e tjera, për të bërë bashk me të tjerët ndryshime që njeriu nuk i bën dot i vetëm. Bravo! E bukur shumë. E bukur shumë kjo. E bukur shumë kjo. Po tani çështja është, po e ka seriozisht këtë? Ai ndjehet fajtor që nuk ka evoluar klasa politike prej atij. Realisht kjo është. Se kjo është pak a shumë ideja. E ndaj 1000% këtë qëndrim të atij sot. Ai sot tha klasa politike se u distancua. U distancua.